ka përfunduar ndërhyrja kirurgjikale kryeministrit Edi Rama si paraqitet gjendja e tij shëndetësore. Po, ndërhyrja kirurgjikale e kryeministrit Edi Rama ka përfunduar, ka zgjatur rreth 2 orë dhe sipas mjekëve ka rezultuar një ndërhyrje e suksesshme. Kryeministri është operuar në orët e mëngjesit nga hernia inguinale ose siç njihet në gjuhën popullore nga dhjamthi. Është operuar përmes laparoskopisë. Kirurgjia mbyllur e quajnë mjekët, një ndërhyrje që jep mundësi pacientit të rehabilitohet në mënyrë më të shpejtë. Sipas zyrës së shtypit të kryeministrisë, sot shefi i qeverisë do ta kalojë natën në spital për të qenë në mbikëqyrjen e mjekëve. Ndërhyrja kirurgjikale e kryeministrit është kryer nga një grup mjekësh, kryesuar nga profesor doktor Erben Gjadha. Pjesë e ekipit kemi mësuar se ka qenë dhe doktor Arben Beqiri, mjeku krenar Lila, Sajmir Kuçi, dritan Rehovica. Është i njëjti ekip që ka asistuar kryeministrin edhe në ndërhyrjen e mëparshme. Kujtojmë që shefi i qeverisë i është nënshtruar operacionit po në QSUT prillin e vitit 2023 për apendicitin. Edhe kjo atëherë një ndërhyrje e kryer po me laparoskopi dhe që sipas mjekëve ishte një ndërhyrje e suksesshme. Në fakt këtë ndërhyrje kirurgjikale që shefi i qeverisë ka kryer sot, ai e kishte paralajmëruar vetë më herët gjatë muajit gusht, kur erdhi këtu për të inaugurar spitalin ditor në QSUT. Ju tha mjekëve se do të kthehej sërish, por këtë herë do të ishte ai pacienti i tyre, pasi kishte probleme me hernjen inguinale dhe do t'i nështrohej operacionit që u nështrua sot dhe si pas mjekve ka rezultuar mirë. Pra ishte diçka e pritshme kjo ndërhyrje kirurgjikale për zotin Rama? Në fakt, kryeministri e kishte thënë vetë gjatë muajit gusht, do t'i nështrohej një ndërhyrje, por nuk ishim informacion se ishte sot dita që ai do të bënte ndërhyrjen. Të falenderoja, Igena, për gjitha informacionet.